Dariel Sila, antar i gjykatës së lartë, nuk ja doli dot të mposhte sëmundjen e rënë duke ndruar jetë këtë të diel në moshën 45 vjeçare në QSUT, aty ku mori trajtim mjekësor 3 ditët e fundit. Sinavuante nga sëmundja e rënë dhe tumorit, për këtë arsye ai kishte pezulluar punën në gjykatën e lartë për të marrë mjekim jashtë vendit. Ai luftoi me jetën duke marrë trajtime në Itali, Danimarkë, Dubai, ndërsa 3 ditët e fundit të jetës së tij u trajtua nga mjekët e spitalit të QSUT. Në 16 prill të vitit 2022, Dariel Sina u dekretua nga Ilir Meta në atë kohë presidenti i Republikës për të ushtruar detyrën si gjyqtar në gjykatën e lartë. Përpara së mbante detyrën në gjykatën e lartë, Sina nga vitit 2018 deri në vitin 2022 ka qenë komisioner publik pranë institucioneve të komisionerit publik. Dariel Sina përfundoi studimet e postdoktoraturës në Universitetin e Zyrihut në Zvicër me bursën federale zvicerane të ekselencës në fushën e së drejtës kushtetuese dhe bankare. Dhe studimet e tij në doktoraturë, masteri i arteve dhe bacelor në Universitetin Kombëtar të Athinës, Fakulteti Juridik. Ai mbante titullin akademik profesori asociuar që nga maji i vitit 2014. Në nëntor të vitit 2021 Sina u përzgjodh nga Departamenti Amerikan i Shtetit për të përfaqësuar shtetin shqiptar në programin ndërkombëtar të leadershipit të vizitorëve me tematikë sundimi i ligjit, i organizuar nga Graduate School USA. Ai ka punuar si studiues në Universitetin e Zyrihut dhe përpara kësaj eksperiencë ka punuar dekan në disa universitete, edhe pas diplomimit ka punuar për shumë vite asistent avokat në Athinë të Greqisë.